Mirta, mirë se na erdhët, gjenën në kanalën tim. Kështu që unë vazhdoj tash me Daisy, si që ishim edhe para 3 ditë, apo 2 ditë më duket. Kishë një pauze të vogël, sepse me vërtet nuk ishe ko shumë për këtë loj. Është pak zonë me familje, me të gjitha. Sendet plus minus që i kemi në kulturën tonë do thotë jo vizitë këte, jo vizitë ande, termate, poshtë, e di një si është të shqiptarë. Kështu që kishë një pauzë të vogën, më mi keshë nëse prisnit për streamin të aboj, apo këto... Që të shfarë është kjo? Këtë ngjizimet në Google që i vo. Ja, une bile kishe edhe një lojë në PUBG, ose dy lojë e bora më duket, me një shok bashk ose me dy shok bashk. Mi po se dhja dhe t'i va atë që tash ndoshta më vonë qonë si direndi, dhe ndoshta me ndoj edhe më mirë të bëja edhe plus PUBG plus, dhe të gjëveq DayZ, po PUBG plus, sepse është pak më intenziv. Edhe kjo është interesant, Daisy, atë e dim shumë mirë, ose e din ata e shumë mirë që luen shumë këtë lojat shooter, në do të me armë qenë. Mi po duesh loj shumë më intenzive, atëherë do të shumë tjeshtë Counter-Strike këta lojë, që atë e din gjithë. Problemin e Counter-Strike që e kam une, personalisht, është gjatë ko që kam lojtur, kam lojt me vite në fakt, bile i kamera të do yllë, do sende që kur luen me vite i ke si batch të apin, si tomë. Dhe... Mirë po, ko pas kojës më vinte më interesant, sepse shumë cheatera, do të se shumë persona që luenin me programe që indimojnë, jo me të një shanxhuar, jo me të parë personin që vëllë prapa murit, apo në shpi brenda, ati në faksion e shofisht, ata dhe në lojo, si të thonë. Ja, që që më shu pakës, më fillit të bezdisi loja. Dhe e lash. Mi po, mendoj edhe ato ta luë edhe një ditë e këshu pakës si për qef, sepse keq nuk kam qënë, së të mos kam qënë shumë aktif, apo agresiv në lojë, brenda, nuk kam qënë me të pëshifër me të rashu. Dhe një rashu dhe një rashu, mu thomi, të thamë, dhe një këshu dhe një rashu, por shumicin e kohës e kam pasë agresiv direkt. Rush A, Rush B, zhjeton ato e di, su ka bljet, rusët, dhe ja, në atë mënyrë. Një përsa i më erdi edhe kello interesant, sepse shkojnë më gjatë. Do më shumë të ruesh në fakt në lojë dhe aja është një kontra që shkojnë të mua, sepse si që po shpegojnë në kam të strajë, kam qënë direkt, pa të rojtur ekstreme, di jo me nga dalë të hecër, me të hullur, me ku ta di unë e di, pa direkt, babum. Kjo shkojnë komplet kontra. Nuk është babum, bo dojtë shumë të mendojsh, shumë të shofish nga je, si je, do të interagojsh me lojtarin tjetër dhe të folish, do të bojsh pache, apo do luft me njerë të tjarash me i laf, apo kështu e kështu. Plus e një send, më tha një shok që i shef këtë lojt ko paskove, të mija, në YouTube, tha që në një pjesë u kam premtuar ndolloj diqka që dhe dhe shpegoj në pjesën tjetër, edhe nuk e bora, edhe i bashkë i erdhë një interesant të hu, qa ishte ajo, që Allah po e presë. Kështu që unë s'jam sigurt më bashkë fikse që farë ishte, dhe të peta shindë është ta më mirë të shkrua shu premtime që a hapë, por mendo që dhe të kishte në lidhje me gjuhën shqipe që më intereson mua shumë, dhe dhe të fjale që i kombinoj internacional për shemë. Kështu që një fjallë mundet shumë fjesht të ashtregoj dhe të tregoj se si është, e qëfar është, e qëra mendimi ka munë aty, e qëra mendimi kanë edhe tjerë njërës që janë shumë më fellet në këtë studime. Ka në Shqipëri të lloj persona që janë të mire në këtë gjë. Jo të gjithë, ka disa që shkojnë edhe kontra, nuk e di ndoshta edhe ata pagohen si shumë në botë që prevojnë pëshefin sende, por
Una është që ajo fjalë është fjala sculpture në anglisht ose skulptur në gjermanisht. Edhe në shqip skulptur i thomi ne. Çfarë skulptur? Për ato që nuk e din, skulptur është një diçka, një formë për shembull ose një buste që bëhet prej prej guri. Do thotë ke gur ose marmor apo granit apo çfarë mund të jetë granit, ndoshta ajo është shumë zor, por është më i rëndë për të përpunuar, po guri thjesht ose marmor, shumica përdoret më për marmor ose me gurin marmor. Kështu që me atë gur do thotë bëhet një formë njeriu, skulptur ose edhe dhe një formë tjetër, mund të luane apo dragone apo çdo lloj që ka në botë, ka ç'është kjo? Easter egg. Atë çfarë është kjo Easter egg? Neve Easter alla nuk kemi. Çfarë bën kjo? Ok, placiren. Kuajdur. A dhe? A zë që këtë fare. Gjistë direk. Edhe... Oh, këmë në këta. Edhe puna është që sculpture, do thot një gur që e përpunon. E të shi, ajo është një fjallë internacionale, është një fjallë e plotëshëm, do thot për atë gjë. Do thot, nuk ka aty të sunë ndajsh. Ajo është një fjallë për skulptur, dje që a, skulptur kjo është një formë, një riu të përpara, një ero, apo një mbret, apo diçka në atë mënyrë. Shumë thjesht, në fakt, gjë këtu. E të shi, në cilën gjuhë mundet të ndajsh atë? Në 2-3 fjallë për shembull që e shpegon atë punën që bëhet në atë rast, do thotë në atë përpunimin e atij gurit. Sa guri është për shembull katror apo i rrumbull apo si që e ka për shembull në mal apo pe ku e çetën ose e marmorin pe ku e çetën dhe fillon të përpunosh, do thotë si thon grabite çake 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 dhe e përpunon e bën atë figurë që thomi na. E tashi në asnjë gjuhë tjetër, nuk di unë, për shembull, ose ndoshta edhe mund të ketë një gjuhë tjetër plus në kinesi apo nuk e di, po në këtë gjuhë që i njohim ne, indogermane apo siç i thomi ne, që edhe gjuha shqipe ynë në aftim, me shqipen zbërthehet. Do thotë mund të ndash në fjalë që e shpjegon punën që e bën në atë moment, do thotë procesin. E si ndahet kjo tash? Po hap një 2 minuta kohë, mendoni vetë skulptur. Skulptur. Do të pak e të mendojsh në fjalë, sa që sëndesh fix ta përkthesh, por në gjuhën shqipe mund thësh gati 95% përkthet edhe theksi, edhe fjalët janë ashtu tamam në atë mënyrë. Dhe që është edhe gjuhë vjetër, mention stay, uff, dhe mish njërës është këtu pas ka pas dhe një luft dhe mjetë dhe njërit, minimum 2 individue duhet të kenë qënë. Zë dhe të ruemi, por ne edhe shi qatë që ka, këtë s'ka azhë, këtë pas ka lënë qante dhe njëri. Bo, ke qante e madhe. Original Russian Army Raid Backpack, IMR Leto Camo. S'na duesh apo na duesh? Po, 63, 80. Po, kjo është më e mirë, ti bjemi drejt. Ashtë më e mirë, si s'ashtë. Shumë më e mirë edhe atë është. Dhe bëjmë këshu në edhe shi dhe marim këti. Aty rlih. Pa. Po, edhe nuk e vinë brenda, po për jashtë e lidhur ka. Ne e qënë kemi këta. Shume më mirë. Okej. Kjo, ja, se mare, këtë me shlimin që e kemi njërë duke një bëja. Këtë dhëni. Okej. Si e mendoni, sculpture. Do thotë, kjo është në duke një gjuhë në gjuhën latine, do thot një fjalë në gjuhën latine, ose gjuhën latine është përmbajtur pe atë deri në kohën e sotme. Mirë po, ndatë në gjuhën latine, ose në gjuhën, ndoshta edhe në gjuhën latine, latinisht, do thot latinishtja e romakëve në atë kohë, mundet edhe që ka përkthyrë në atë mënyrë, sepse bile thuhet romakët gjuhën latinishte, që është përdorë zyrtarisht, është me shkrim mesen, është përdorë më shumë zyrtarisht, që thomine, do thotë, ka qënë në çdo shtetë që kanë marrë atë, që kanë sulmue, që kanë etablur atë politikën e vetë, e kanë pasa gjuhë zyrtarisht, zyrtare, do thotë që të kuptojë çdo njëri, si për shembull sot internacional anglishte që mund ta
thominat në njëri bie prafërsisht. Mirë po, ndërmjet veti, në Itali, në Rom, në ato vendet më të qarta, që kanë republikat të romakve, kanë folë një gjuhë tjetër, më të ndyrë, i kanë thënë edhe vetë ata, gjuha ka qenë më e ndyrë, më thosh, është pak edhe si palide, po ne shqiptarë sot e një me përdorim, ose përdorim, folim pak më ndyrë kur folim ndërmjet veti, kra, më ta, më se thomi tash, më këshu, më angët, e dim në edhe, që më se thomi tash në këtë se nuk duhet të përdorim fjalë të këqija, ose të ndyra, të fliqta, por atë veti kanë thënë në atë kohë, gjuhën e kanë pas ndërmjet veti më të fliqën. Ajo ka qenë zyrtarisht, do thot më të lartë ndërmjet veti kanë folur ashtu që edhe unë se di përse në fakt e kanë përdor, por ose që të mbesi njësoj, do thot zyrtarisht e ka qenë më çdo vend njësoj. S'ka pas aty probleme të komunikojnë ndërmjet veti. Se edhe gjuha zyrtarisht është kur kanë qenë në prato vende të tjera që kanë sulmuar, ato edhe shkolla që i kanë bënë, ose shkollimin që ja kanë dhënë atyre personave atje në atë vend që kanë sulmuar, ja kanë qenë në gjuhën latinisht, ose gjuha në romakëve në atë kohë, gjuha romake në fakt, romish. Kështu që tash dhe të zbrothejmë këtë fjallën, sculpture, në gjuhën shqipe mune ndajsh, si thamë. Dhe thotë kjo ndajt në disa fjallë. Çfarë bëhet atë në atë procesin kur gurin e përpunon? Guri kur përpunohet, ose ai marmori, do thotë ti e përpunon në mënyrën që shkull, shkull, tak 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 shkull, si thonë ne shkull, kur shkull diçka, cak, kur e tjekën e di, shkull b të re. A më kuptoni? Shkull b të re. Do thotë duke shkullur bën diçka të re. A e kuptoni? Skulptur, shkull bu të re. Shkull bu të re. Shkull bu të re. Sculpture. A klikonën. Me ndo që klikonën. Dhe në hera të para që mund të dëngjoni këtë gjë që po e shpegoj tash, sepse nuk është veç kjo fjalë, ka shumë fjalë atjera, u vjen absurd. Dhe me ndoni, ha, s'ka mundësi, Shqipëria, ka që e vogël, ku ka mundësi neve, gjua jonë t'jetë zbërthyrëse për fjalët internacionale dhe jo veç për zbërthyrëse thjesht, po, shumë precizë. E të regon bash procesin se qëfar do thot ajo një fjale gjatë që mu që përdojrët internacional. Se ka fjale edhe tjera që dhe t'ua përmend në për loja tjera që rëdekoj, se që folë edhe shumë dosha, ndoshta edhe u lodha tuk e folë e jo tuk e lojtur, por kjo është një fjale shumë interesant. Shkull, bë, tre, kjo është interesant. Edhe kinezi të njëjtën fjale mendoj që e përdojrën, bile mund t'a kërkojnë pasaj, po mendoj që edhe kinezi të njëjtën e thot, ose natë të njëjtën rënjë e ka edhe atë fjallin. Oke, ama me gjurë shqipës bërthet. Shumë thjesht edhe ata. Shkull, bë, tre, skulptur. Qarë është kje? Skulptur. Do dhe natë ko, aju procesin që e ka borë, ja ka dhënë fjallin shkull, bë, tre, a, t'i apim skulptur kësa edhe, kam betur. Me kohën, kjo mund t'jetë fjallë shumë e vjetër. Në fakt fjallë ato janë më të vjetra. Shkull bëtëre, shkull, shkull, e është ndoshta mund t'jetë fjallë edhe më shumë e vjetër se sa eksistojnë romakët, e sa se eksistojnë edhe ilirët, se edhe është një temë shumë interesante, ilirët, kush kanë qënë ilirët, se kanë qënë me mija vite kanë qënë në për... Që është kjo? Ja, më mirë qënë ka. E marim. Me mija vite kanë qënë në vendin Balkan, në peninsulën balkanik që i thonë këta europianët të vendeve tjera. Kështu. Dhe ja, kjo është e fjalla që dhe që të shpegoj. Mendoj që edhe atërë në pjesën e 7 apo e 6 e ti ku ka qënë cilën stream, mendoj që këtë kam pas me raktua të atë regoj. Sepse është interesant, është ti bjemi drejt. Kër e të gjonë për e departë të ne, s'ka mundësi. Të rëngjësh edhe njërë dhe të bujë, dhe të logikojsh vetë pak edhe dhe thërë, puh, interesant, më s'ket më, ashtu fjalla, ka. Dhe kër të nëngjësh edhe më ashtu fjalla, si atë dite që mund të po shpegoha, nuk e di qëfar ishte aja. Qëfar ishte, e të nëndonë e pagës. Qëfar fjalli ishte se mbajnet, kam arru në fakt. F
fjale, edhe një fjali që ishte internacional dhe me gjunë shqipe shpegoashte shumë thjesht, është hu, si ka mundësi kje gjë. Okej, okay. Pas kemi ndo lege. Okej, okay. Alo, në ndalua. Nuk e di çfarë kemi. Streami ala po hecën. Kush yri tash? Alo, herci willkommen. Nuk e di, na qiti pagës ke lupe loje, te përdërme edhe njerë. Ndoshta, ka do probleme zhëtë gjerë. Kështu që, jo, do kemi edhe fjala tjera që do t'i marim në këtë temën tonë, kështu që të shpegoj paka shumë, dhe do t'u vi shumë interesant. Do t'u vi me vërte shumë interesant se edhe unë për të parë, edhe se i dëngjova disa fjala tjera. A, merkat, market, vërte merkato ishte ajo fjala erë në fundi që thash. Dhe ata fjala tjera do t'u vinë shumë interesant se zëtë e besoni në fillim. Do thoni, dhe s'ka mundësi, si ka mundësi me gjuhën shqipe që nuk nifet në botë këtë çfarë. Kuni kush e një gjuhën shqipe në botë, përveç ne shqiptarët. Mirë, po edhe një fakt tjetër që mund ta mirëni si parasysh për këtë lloj evidence. Shqiptar nuk ka vetëm 2 milion në Shqipëri, apo 2 milion, apo ose një pjesë të 2 milionve të Maqedonisë që janë shqiptarë, ose edhe më mund të jenë se sa thuhet, ose edhe në Kosovë, se disa janë në Kosovë, edhe aty që të rreth 2 milion mund të jenë. Po janë shumë më shumë, sepse, ja si unë vetë, jetoj në Zvicër. Zvicra ka shumë shqiptarë. Gati mund thosh ti ku të shkojsh, në cilin qytet të Zvicrës shkojsh ti sun humbish. Sikur edhe mos dish gjermanisht, apo edhe anglisht mos dish, edhe asnjë gjuhë tjetër përveç shqip, s'do humbish se vetëm në dyqan të hysh, në ndenjë market që thonë ne. Do mirësh vesh. Ja po hym gjenë në lojë, me di shpata. Dhe do mirësh vesh, do kuptosh se ka shqiptar në çdo vend. A Zvicra, kaq, më vogël se Shqipëria mund të jetë. Me art, nuk jam sigurt, po mendoj që mund të jetë edhe më sipas siç po mbaj mend. Mirë po, nuk ka vetë këtu. Ka shqiptar edhe në Gjermani, në Europë në fakt gati në çdo vend, më thuaj ti, edhe në Francë ka shumë. Po bla, ç'është kjo? Ne ti marr këtë. Në Francë ka shumë, po mos thomi edhe në Amerikë, po gjithashtu edhe në vende slave. Që sot e nimi Ala, e din që janë shqiptar, e po, ko pasko edhe arrohet e, se ju asimilohesh, ju gjerat pas gjerat, se përdorin ma atë kulturën të vjetër, se thonë neve këtu jetojmë të ashtë, shembul, si në Turqi që ka, në Turqi e thuet të rreth 5 milione, mos jenë edhe ma që ka shqiptar, që janë shqiptar, pe përparë, që kanë bitur, pe kone Osmanëve, shembul. Po, vende slave ke, që më si thome atë të Balkanit, se në Balkanas nuk mire të vesh më shumë, është shumë kaos në fakt. Vende slave, si për shembul, Ukrajina. Edhe në Ukrajinë thuhet të ketë rreth 5 milion. Do thotë, më shumë ke në vende tjera jashtë, si parë që kanë ikur në kone e luftës, apo kanë qënë në për luftra për vende tjera, vendet europiane, se ka, ne kemi qënë shumë edhe dhe si lojë mercenarë. E ditë, e është fakt, mund është e t'i glendësër, si për shembol historieja e Merkur, Bue Spata, mund të shioni në Google, ose edhe në YouTube me në ka shpjegime apo dokumentacione për atë person, për atë shqiptar, që edhe i ka qënë një loj mercenar, mund të është në atë kohë. Dhe kam betur në për atë vende, jo i ka pëlqyr, jo kam betur, kam pas mundësi të kthehem me njërë, pasaj ko pas ku e kam thënë, mërë, kush kthehet prapë, po kjo shumë e thjesht. Po të shkosh edhe në historie edhe më prapa ke edhe shumë e më shumë. Si për shembull në kohën e Aleksandrit të Madh, që thonë këta. Aleksandr, me X. Aleksandr. Edhe kjo është një fjalë që mund t'ua shpjegoj, po nuk t'ua shpjegoj në këtë pjesë, po në pjesën tjetër. Sepse edhe këta nuk e din shumë njerëz. Fjala Aleksandr është Shqip. Dhe mund t'a përkthesh bile, jo veç në Shqipëria të përkthejnë, po ka edhe evidence që dihet në historinë e Aleksandrit të Madh, që ashtu ka qenë me të vërtetë, sepse nëna e vet që dihet që ka qenë pe fisëve ilire, gjithashtu edhe Filipi, babai i atij, ata kanë qenë fis ilir, por edhe sot ne kemi në Geg edhe Tosk që janë. Edhe ata kanë qenë Geg edhe Tosk, thotë ilirët të lartë, të thonë lartë në artët të pjesës të peninsulës të Balkanit të sotshme, edhe tjerët kanë qenë më poshtë, okay?
Natko! Që sot s'mire desh, ma. Më shdo... vend ku ka shqiptar ke gege dhe tos ke anë përzirë në fakt. Mirë për quash e njërët. Aja e tregon që ka qënë një kombë dhe njërë. Ha? Ose një loj kombi. Që një loj... Aliancë, apo... Si mund t'a thome. Bashkësi. Prej fises, fise. A kam fjallë, e kam pas gjuën gati të njërët. Që që t'ashtë edhe i ka shumë në temë. Që të ndalojmë këtë pjesë të shi, nëse u vini interesant, shifni edhe pjesën tjetër, do shalua nuk ka qënë asë interesant, sa se këta shpjegimet e këtyre fjallëve shqip, kështu që falenderit shumë, gjeri këtu, mësë arroni, shifni edhe pjesën tjetër, dhe mësë arroni në këtë, jipni një like, apo një si thonë, thumbs up, jo thumbs down, please, dhe nëse u vini interesant, ju lutem edhe një abonim, dhe t'jem shumë i falenderuar ndaj ju, dhe kështu që ju shoh në pjesën tjetër.